Policia kufitare ka KKV-s ka bërë të mundur arrestimin e shtetasit Dritan Sinani 40 vjeç nga Tirana, drejtuesi autobuzit të linjës Shkodër Tirana-Athin. Dalimi i tij, i shkruar pas kontrollit të ushtruar nga forcat kufitare në këtë pikë doganore, ka rezultuar se në autobuz ishin krijuar dy dhoma të fshehta, ku brenda tyre u gjetën 60 kg lëndë narkotike. Dhomat artificiale ishin krijuar tek pjesa mbi sarbatorin e naftës dhe brenda shasis, ku brenda tyre ishin vendosur 54 pako me lëndë narkotike. Me njëherë janë kryer procedurat e para hetimore, ku ka rezultuar se lënda narkotike kishte si destinacion kryeqytetin grek Athinën, ndërkohë që shtetasi Dritan Sinani është arrestuar nga policia kufitare për veprën penale trafik ndërkombëtar të lëndëve narkotike. Materialet mbi këtë çështje kaluan prokurorisë së krimeve të rënda në Tiranë.